Nazifi nuk ishte vetëm një bokser i talentuar. Ai ishte një pionier, një burr që me guxim, disiplinë dhe shpirt të pathyeshëm ndërtoi themelet e forta mbi të cilat u rritën breza të tërë sportistësh. Në kohra të vështira, ai e mbante lart flamurin e sportit tonë, duke e bërë simbol i krenarisë dhe dinjitetit të Kosovës. Gjatë viteve 70-80, Nazifi dhe bashkosit e tij i dhanë Prishtinës dhe Kosovës një vend të merituar në skenën sportive të ish shtetit federativ. Ata na treguan se forca nuk matet vetëm me goditje, por edhe me karakter, me integritet dhe me dashuri të thellë për fanelën që e mbronin. Ishin këta njerëz si Nazifi që i dhanë sportit tonë themele të pathyeshme për këtë, Kosova u mbetet përjetësisht minjos. Në emër të Komitetit Olimpik të Kosovës, presidentit Ismet Krasniqi dhe në emrin tim personal, ngushëllimet sinqerta familjes Gashi dhe të gjithë miqve dhe dashamirëve të tij. Kemi punu bashkë, jemi mundu që klubi boksit Prishtina tjetë ai që ka qenë prej fillimit. Edhe pse kishte një kuvështësi, por fal Nazifit na bashkoi neve dhe ne jemi ata që nëpërmes Nazifit përsëri e rikthym klubin. Nazifin prej momentit që më zgjedh kryetar federate, gjithmonë e kam pas afër. Asnjë moment s'mu ka nda edhe në situatat që edhe më të rënda. Ka qenë një njeri mrekullueshëm. Krejt flasin që Nazifi o ko sportist i madh. Mos harroni, ai ka qenë njeri i madh. Unë nuk besoj që ka me lind dikush prej sportista me atë edukat, me atë njerëzorën që ka pas Nazifi. Familjar, miq e dashamir të tani të ndjerit Nazif Gashi. Për mua si mike e familjes Gashi, nuk është e lehtë të flas në një situatë të tillë, ndonë se ai që ishte kampion sot na la dhe nuk është në mesin tonë. Unë kam kujtime të shumta me Axha Nazif, si që quanim ne. Këshillat dhe udhëzimet e tij kanë qenë shumë të vlefshme. Ai thoshte gjithmonë se betejat nuk janë për të dorëzuar, por për të luftuar dhe dalur fitimtar. Të dashur familjar, miq dhe dashamir, sot jemi mbledhur këtu me zemra të tyera për t'i dhënë lam të mirët e fundit një njeriu të madh, Nazif Gashit. Një legjendë e boksit dhe një shpirt të jashtëzakonshëm. Babi nuk ishte veç një sportist i madh, por edhe një njeri i madh. Me dorza në ring, ai përfaqësonte forcën, guximin dhe dinjitetin, ndërsa jashtë ringut përfaqësonte për ulësinë, respektin dhe zemrën e pastër. Për bresat të tërë, ai ishte frymëzim. Na mësoi se fitoria nuk është veç në medalje, por edhe në karakter. Na mësoi të mos dorëzohemi, edhe kur jeta na sfidon më shumë se çdo kundërshtar.